Të më shetë e zonja, më zëtë një bura, më grua, a, a, më të zhegi, të më shetë atë që në i tonë, që përsa shepën kuka, a jemi ima, e tullo, ma, a jemi ima, që është ka po thamë, bujë, zyra për anë kesa një, ulqini dë, qështo punë, qështo, kalablak, në myti, a, va, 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 e ka resh, zoti, punë, ka... Vë zëtë një, nële atë agregat se ko është truja, më të, e, o, gjithë, nële agregatin. Qështë, o, gjithë, anë mëse nash bële lenë vibrim, a i të posit të në pëngu, emision këna këtu, lenë vibrim. Vish pak se janë pak zonë, nële me agregatin janë të të sanë, vish pak se kështë gjithë, a ti të kaj qështë tonë, anë i lenë në kajtë me nësaj lenë të mërë bërë se në emision, i hajtë, o, gjithë, ora, ligë, hëngë, ora, ligë, hëngë, shuj, më skaj, shuj. Ole, ku marrë me paracit, ku marrë me punë këto. Ja, në kështë e në të përpënsim, ja, ja, gjithë, zyra pra në kjesa, për punë të të më shku me lujë punë të konë tjetër, shu, shu. Ja, unë jam student dhe studioj pra në Universitetit Prishtines edhe... Pra në Universitetit Prishtines, e ko bashkë saksisht, ko në nëtë kryshë atë e grande, a ko se ma pra në tashë s'ka, ko ma nga të biblioteka. Ja, ja, më bashkë në Universitet studioj, po ku marrë me paracit një rast. Një rast kjo arë me paracit, a ke marrë indeksin me veti? Ja, atë krynë punë kroni. Ja, ja, që të përdu me thonë, bujë, mësëm parashit të mu raste, ka parashit të ne provime në esenë, se shto në ka në raste, që, që parashit provime, që, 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 që parashit të ne raste, që. Po mu provimi në kum ka hub, mu nona më ka hub. A, nona, e lumë, ja, ti, e lumë, e lumë, nona të ka hub, po, që më shkole më rënë polici, që, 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 që. Po, për që ta i rëdha këta, a jeti polic? Polic, jë. Po, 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 unë e këtë nga pëllit! Po, po, pa shazote! Ka të zëmë ti mu, që është do këtë nana mu, po? Ja, nuk e di se këmë pa që të javë! A në shuj, më skaj, shuj! Shuj, të rëzë bethën, shuj, më skaj! Gjithë sa në kry, shuj, gjalli burë, më skaj! Ka të zëmë ti mu, që është ka emni nana? No, ne! Gjithë sa në kry, e, po du më fa në emni në vërtet, kështo? E, nuk e di se unë gjithë nana e këmë firë. Qish ma nane student pithun vetet se din emni nane, sa shajt e fulmer? Unë nuk e di se se kum vet kur për emën. Qish që se kem vet kur për emën, gjysan kry, e o tash me t'kallzu vet nana që rëkër emën, gjysan kry. Mos ma vendë nane se mund me rëk lem se dhe ikunave gjuna se e ka hu. Pa në shuj, shuj më skoj, nga pra, nga, ti, mirë, ti, nana jote. Që, më mësëm sëjti mu nana jote. Ja, ja, po du me thonë, nana jote, qështë doket nana jote? Nana kujna. O, nona jote! Më më së mësuj po të thamë nona jote, a mërë e vesh! Ka dole, në falë se s'pëmuj mu kesh kuptu kur që është. Mirë, ka zëmë ti mu, mami yte, si duket për t'u pare? Ka zëmë? Ja, une nuk kam mam, une non kam. Që non, anë e ka zëmë pra në që është duket, nona? A, nona që është duket, që është takë që është? E që... Vaj gjysë, e ta shqyshërën e ndika me këshyru në përme, po? Që shki me këshyru, jalë shasit edhe shë, që shki me këshyru? Po bujë, ka dole, ti se së pëmuj mu kesh kuptu kur shqyrsh, ti për shqyrshton, ti së pëmuj shumë e gjithë, Allah hile farë fakulteti së të gjënë, ka zëm? Ma, nuk u marrë me të kalzu këtë qëfar fakulteti, po ku marrë me lip naunen. Ki në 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 gjysan kuj, po ti shqyrshton së në gjërash naunen, vish ki me hupë edhe mazi. Nga, hajt pra, përshkru ma naunen. A, s'ka nëj pyti ma të leta? Qirë beshka nëj pyti ma të letë, kjo arë me lypë nënën i pa pregaditu ma? Me po me qitë për e është ta krejtë gjysë në kry. Hajt, shuj më së tëtë, hajt përshkru ma me fjallë tua, hajt. Hajt, qka dish përshkru? Po jo se di asë këta, a ka një ma të letë, diçka? Qirë be ma të letë pyti, a pasar me kopju për i meja? Gjysë, nga, në vitin 1900... Shka din Martin këtë punë. Student, ka zëmë sa bojnë 2 plus 2? 4. E 4, shfa flok shko në jote prana student? Ja, nuk e di, sa e gjithë shami ka majtë kur blokë se në këta. Mirë, student, nuk i të ditë kur zhënë. Ka zëmë prana sa është e gatë aja fisnikja? Të aje budala, për që shë matë njëri në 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 vetë. Po gjithë, ka dole se se në të mujtë mu kesh kuptu kur sheshtë. Nga, jam të thone... Nga, nona jote, a ko nëj kanë tjetër? Qërë, për kitë punë falvish për nënë tonë, nëna jam e pasë që kanë tjetër. Vish bapën e ko, kanë kam e pasë. Gjithë, për shuj e gjithë se nuk kina të ajë kuku për mundë. Nga, që, për shremull në shpiteme, jam vesh onë e gjallë. A kuptove? Ja. Jo? Nga, ta... Në shpiteme, jam veshë unë e gjallë hasrejtë, s'kina më gjemë hishë. A pedin të ashti? Ja, në këpëti vishë përta thamë që ashtu pa kuptu shumë. Hajt, pa kuptu shumë. Në jenë atë tre vlazën, do të nona i ka tre, jam dy tjerë dhe unë jam i treti.
Tragem. Ce u plana shka thermai vllah tjetë se s'po merke kush vesh me ty. Shu, delën pikë tu shëtet. Ja, nuk më më jeta sa ta. Pse më rasa ta at kan hupë edhe vllaznë ta. Jo, ja, ja, nuk janë hupë, ata janë dal me lip nonën. Ai maza makesh një shpirat në zor me nonën ngëm. E ajo nona jote, sa vjet i ka marbose paska hup? Sa vjet i ka ajo fisnikja? 18. 18? Ba. Pse sa vjet i ki ti buj? 27. 27? Po dhe, une jam 9 vjet para nonës, po se ti që ashtu përzi puna... Baba, theke! 9 vjet ka... Fol! Nuk e di se nona ser, punoj ke baba, ja bëj ke që flutra, po dhe këtë si 18 vjeqare. Ka do me buj. E tash, baba ju, ja është majrija maj vjetër si ju? Ja, baba i ka 60 vjetë. 60? Pa. Ka dole se diku jam që jakojt nonën t'i hongër do vjetë, shtu, po se kush t'i hongër do vjetë, ka e të shku një orën. Hajt me të orën Pitagoras, që shpillu vërën ti. Në gjithë të rekërsh kënë drejt shumë ndërtuar mbi katetë, është e barabat me shumë ndërtuar mbi hipotenuzë, që do të thëtë anë katëror, plus bërën katëror e barabat me cënë katëror. Që? Që kjo është shkolla se po jo thamë, zoti shqitfare, që kjo është shkolla se po jo thamë, ngë, mas kejtë kësojna, se po thuti, unë e ka morë në konkludim se bujë, ty nuk t'ka hup nona, po paske hup ti, paske hus, që u shka të shpia lëpe nona, që u mësë më rejtë në zyre, hetë se kam punë tjera, që u? Asë për ma gjonë nona, ne. Që u be, që u shka të shpia lëpe nona, mësë më rejtë, mësë kaj, që u shka të shpia se të në të shpia ki? Asë për ma gjonë nona, ne. O, ty atë nona, pa ta gjithë, nuk e lonë, vishë që u delon pishton, që se kam edhe mështë reqe, kam e morë në zyre.